pejzaje të ralla, pejzaje me fokus lumi Shkumbin dhe bilancierët e peshkatarëve të fshatit Vilbastov, vetëm pak kilometra në jugperëndim të qytetit të Kavajës dhe rreth 200-300 metra larg grykderdhës së lumit në detin Adriatik. Kjo rrjet e madhe quhet bilancier, ka dimensione 20 metra me 20 dhe shërben për gjuetin e peshkut që vjen nga deti dhe hyn në thellësitë e ujreve të lumit Shkumbin. Në fshatin Vilbastov janë plot 15 bilancier për gjatë vijës së lumit. A është një zanat punë peshkimi në lum dhe a është kjo një bazë për ekonominë e familjeve? Kamera e Verijuk ndjek gjurmët e një mëngjesi pune të peshkatarit Kujtim Drogia, 58 vjeç. Ndalesa e para Kujtimit është stacioni vogël tek motori dhe çikriket mekanik që vjen në lëvizje rritën e madhe ose bilancierin që qëndron bilum. Puna e një peshkatare në lum është sa interesante në pamjet e parë, aq dhe sakrifikuese, sidomos në ditë me shi ose në dimër, kur moti sjell temperaturat e ulta dhe rrebeshjet e shiut vazhdojnë gjatë gjithë natës dhe gjatë gjithë ditës. Miq, kam lënë Tiranën sot të mëngjes dhe jam nisur drejt lumit Shkumbin në Vilbastov të Kavajës për të bërë historinë e një peshkatari që ka vite, ka mbi 10 vjet para që punon si peshkatar dhe që herët në mëngjes, ndoshta rreth orës 4, rreth orës 5, ka ardhur buz lumit, ka hedhur rritën e madhe që quhet bilancier dhe do të bëj ditën e tij të punës. Do merrem me peshkimin pra. Shkoj përmes kameras, e takojmë. Ej, përshëndetje. Përshëndetje. Si kalon? Si dukesh? Mirë. Me shëndet? Mirë. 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 Unë jam Agim Pipa, gazetar televizioni Report TV, emisioni Verijug. Gëzohem. Dhe këtu flas me zotrin Kujtim Drogia. Po, Kujtim, peshkatar. Peshkatar. E nisim nga familja e dashur Kujtim. Po. Atëherë, a ka një origjin zanati peshkatari për ju? Origjin, po. Gjysë origjinë thosë, plagu im, jetar më të fjalë ka pas sjef gjytin e peshkut. Mhm. Edhe kjo i dem lindë edhe muve, edhe kjo më fjalë, e kemi qefin fjalët e gjujmë ka qik peshk. Kur ishe në vilë, ati në qëndër pra më thanë që keni rrëth 10 vjetë që merë një peshkimin. Po, po. Je i lodhur në po, kjo punë? Jo, më te, par jam i gëzuar sa i lodhës. Edhe lodhë ka, par jam i gëzuar se gjuetia të shtonë jetë në fanë, dhe jam i gëzuar për gjuetin që bëj. Jam i gëzuar shumë. Atëherë, në qorë ngritë vërtet një peshkatar? Po, gjueti e peshku të është më te për natën sa ditën. Bukur? E, po, unë më tepër vinë nga ora 4-4 gjysë mëngjesit, rrinë deri nga torë që jemi tani, edhe si që e, po kapëm, i fjalë kjo është bereqeti, thomë ne. Po kapëm, bereqavës, po s'kapëm. Atëre, gjatë një ditë pune, sa kilogram peshk, mesatërisht, mund të kapi rrita juaj ose bilancieri juaj? Ka ditë kapim, 20 kile peshk, ditë dalim pa peshk fare. Mos ka lidhe kjo edhe me motin? Po, ka lidhe me motin. Tani është e vetë periudhë që nuk ka peshk. Tani ne më tepër se peshkatar presim kur bishi që bishi e ne lart nga Elbasani në Engjëll Brazhdi, ne qujmë se trubullim në fjalë.
tërbëdhot lumi ende dhe peshku pastaj ngel si hutuar, edhe në atë kohë ne kapim pak peshk më tepër. Kujtim, por realisht peshku vjen nga deti besoj. Po, po, kjo është. Sepse këtu jemi afër kryq derdhës skumbini, por në lumin, por në detin adriatik. Po, po, kjo është peshk peshk deti thush më tepër, se kjo hyet del këtu me fjalë. Pra vjen nga kryq derdhja e skumbinit. Nga kryq derdhja, edhe ikën përpjet. Dhe si vjen këtu? Vjen përpjet, ikën përpjet tani. Shkon ky peshk kon deri në librasht. Deri në librasht. Deri në librasht shkon ky peshk. Interesant. Po. Dhe çfarë lloj peshku rritet më shumë këtu? Ose që vjen nga deti? Zakonisht më tepër këtu ka qefull. Më tepër, ka levrek, ka pak kocë të vogël, ka dhe ca kokra kërkalec, po më tepër këtu ka qefull. Qefull, këtë lloj ujti për, është më i përshtatshëm. Ju ndoqëm kur ngritë bilancierin, shkuat vetë me varkë atje, po. Sollët disa peshë, nuk ishin shumë realisht. Po, ai, ai sa thash, ai ishte risku për ne. Sollën 5-6. Vetëm një ngritje sigurisht. Një ngritje ishte në fjalë, po. Sollën 5-6 peshë, dy kërkalece. Por nga mëngjesi që ka ardhur, po, besoj se ke më shumë se kaq. Më shumë, më shumë. Ta ishte një ngritje, më fjalë që bëmi ngritje aty, po më tepër, ka që kapim rasa edhe më tepër. Nga kujtesa juaj, kujtim. Cili ka qenë peshku më i madh që ka hyrë në bilancierin tuaj? Po. Ne kujton. Në kujtesën time kam një peshk kam kap 8 një levrek 8 kg 200 gram. 8 kg 200 gram, po, levrek. Levrek. Mm-hmm. Po. Ajo është më fjalë kujtesa. Me shumicë kem kap 2-3 kuintal kur ka trobullin. Është ende mëngjes dhe veç kujtimit hynë përgjatë vijës së lumit edhe peshkatar amator me rrjetëza, karrema ose bilancier shumë të vegjël. Kujtim, një bilancier është goxha, më fjalë. Po. Është goxha dhe unë duhet të pyes tani për investimin tuaj. Sa bilancier keni ju vetë si peshkatar? Unë si peshkatar, ja, ky është bilancieri im. Vetëm një bilancier kam. Këtu janë mund të jeni 15 bilancier në fjalë, secili ka atë riskun e vet. Kurse unë një bilancier kam. Po përveç se bilancieri kam përshtypjen që keni edhe atje stacionin tuaj apo jo? Po, po. Atë ku keni edhe motorin. Po, po, po. Që ul dhe ngre bilancierin. Bravo, ai është vendi punës aty. Vendi punës. Ai është. Ai është kushtuar, kujtim ka kushtuar ai? Po, ka kushtuar bilancieri gjithë komplet 2 milionë e gjysmë vjetra. Aty pra rreth 2000 sa euro me. Po, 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 me rrjeta, me shtyllë, me lëtar, me motor, me gjitha. 2 milionë, 2000 euro. Rreth 2000 euro. Po, rreth 2000 euro. Sezoni i vështirë, për sa kohë në rritën e madhe nuk bie shumë peshk. Duhen të paktën 150-200 ulje ngritje bilancieri në 24 orë, që të mund të sigurosh peshk për nevojët e familjes, por edhe që të dalësh pak në treg, çka ndihmon në ekonominë e familjes Drogia. Kujtim, unë ju pyeta për mëngjesin kur zgjohuni, po ju më thatë që zakonisht puna e peshkatarit bëhet natën. Natën. Kur vjen këtu atëherë natën? Natën tu vjen orën 8 darkës. Në orën 8 mbrëmjes së darkës je këtu. Po. Mirë, po rruga nuk ka dritë. Po ja me mjetë rrethanore, me motor, me dritat e motorit. Me dritat e motorit. Kemi motorciklet, fjalë me atë vim me motorciklet. Vim me motorciklet. Dhe pastaj si punoni këtu natën? Në ndriçues në diçka tjetër? Po, kemi atje mrena. Se peshkatarë kanë ndryqus me vete, po, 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 kemi bateri e të, kemi edhe një, që të thëmë, një elektrik, një elektrik, edhe e vojmë të penxerja dhe ndryqojmë, momenti që nga imë rjetën. Dhe më dhe në orën 8, 8 e gjusë mbrëmës, ti e ullë për herë parë bilancierin. Bilancierin. Që ndronë këtu pasaj kujtim? Po, po, që ndronë këtu, nga imë hesë pasaj. Gjithë natën? Gjithë natën. Je këtu? Po, gjithë natën. Ja që pas ka fashësi këtë punë, po, apo ja? Po, gjithë natën. Gjithë natën. Ka netë që knaqme, ka netë që nuk knaqme. Se thamë, kjo gjë varet ndoshe edhe nga moti, edhe nga stinë. Edhe nga moti. Edhe nga stinë të ndoshe. Po, gjithmonë peshkatarët i thonë qëllofsh, nuk i thonë asë klumë të krasë, po në marë. Peshkatarët i thonë qëllofsh.
Atëherë, i dashur kujtim, t'ju pyes tani në lidhje me investimin tuaj. Po. Me investimin tuaj që siç thot ju, është gjithë këtu në lum, në shkumbin. Po. Dhe keni investuar rreth 2000 euro, më thot, apo jo? Po. Ndërkaq jemi në sinën e Vjeshës, sapo hym. Po. Kemi kaluar një verë të vështirë si vjet. Po. Është një verë me pandeminë COVID-19. Po. Nuk di ka pas apo lëvizje të madhe si vjet këtu. Po, me të thot drejtën këtu në të, po merr në zhvillim. Plazhi Vilbashtovës po merr zhvillim. Edhe atë peshë që kapim, edhe çojmë konsumojmë atë në lokalet e bregut detit, edhe pak për vetë, edhe pak konsumojmë çojmë në peshë. Po, se ju thatë që i ka raste që kapim 20-30 kg peshk. Po, sa ta nuk dimë. Natyrisht nuk s'mund të jenë gjithë për shtëpi, apo jo. Po, jo, nuk janë për shtëpi, kemi gjithë për të shit. Po, po merr zhvillim. Plazhi Vilbashtovës po merr zhvillim. Ka pas lëvizje këtë vit. Po, ka pas lëvizje. Krasim me vite tjera, edhe pse ishte edhe epidemi, po ka pas pak lëvizje. E, kështë një gjoj mirë për ju peskatarët, po, po. Sa më shumë lëvizje, sa më shumë turist, po, sa më shumë frekuentues nga Durrësi, nga Tirana, po, nga Pogradeci dhe Korça, po, në plazhin e, po, po, e Spilles, po, e Vilbashtovës, po, aq më shumë do të keni edhe ju peskat ardhura. Ashtu, ashtu. Sepse në fund fundi peshkimi për ju është edhe ekonomia familjes, e? Ekonomia familjes, ajo është. Punoni bashkë me djalin kujtim? Po bashkë me djalin. Po bashkë me djalin. Sa vjeç është djali? Djali është 30 vjeç. A shëri të goxhatë. Po, e njeh vllai mirë zanatën po, e peshkut. Po, ai është më mirë zanatën e peshkut bilës. Për moshën që ka njeh më mirë zanatën e peshkut. Kështu ai mund të jetë një dimë si mirë edhe për menaxhimin e punës suaj, ë? Ai është, atë kam unë menaxhim. Se mosha tani jam 60 vjeç me fjalë, atë e kam i fjalën për çdo gjë. Një defekt më i vogël tu, ai vjen mi bon muve. Djali, e mor hajde të tu me fjalë. Pastaj edhe kjo ka vështirësi të vetë. Kur vjen që vjen lumi, që vjen lumi në dimër, ka raste që edhe këtë rrëmben, e merr. Merr bilancierin. Po. E shkatërron. E shkatërron. E shkatërron. Me shtyllë me rrjedh siç ishte të sot është ditë e bukur, është verë, jemi këtu fjalë. Po ndimë tu nuk vjen dot, se ndimë del lumi shkumin del qy në Vilbashtov. Edhe lumi, edhe ky lum e ka pas shtratin. Shtratin ka pas tu. Ja. Atëherë me qenë se jemi këtu dhe flasim për këtë vend të bukur këtu i dashur kujtim. Saksisht ku gjendemi këtu? Si quhet kjo zonë këtu? Ne folim për Vilbashtovën si qendër urbane, një qytet e vogël. Po këtu ku jemi? Se shoh pyje rreth qark. Po, këtu vetëm pyll ka. Më tan janë ca Cara, që quhen kurora, kurora parë, kurora dyta, që quhen kurora se vin, i vin të lumi rreth rrotull, rreth rrotull. Po këtu ka bë qari lumi, edhe këtu, lumi vjetër, historikisht ka qenë, ku është pyllë këtu në shtrati, ka qenë afër Divjakës. Afër Divjakës? Afër Divjakës. Qartë, po, qartë. Edhe tje jenë ca toke, quhen kurora, kurora parë, dytë me kurora në fjerë, kurse këtu në lumi shkumin quhet, si vend tu. Sepse ju thatë pra që në sinë e dimrë që të mos, po, shkumbini fryhet, po, fryhet vjen më shumë. Dhe të bënë edhe përmytje, bënë përmytje tokës, ne, tokët bujësore, po bënë edhe përmytje, edhe këne, na i prishta po, dhe në punës. Ju dëmton dhe ju, pra kam, biznesin tu. Po, më ka dëmtu, dy herë më ka dëmtu, zdo vit ka herë jem dëmtu mën. Da nga dalë, i largohemi brekut lumit, kujtim, ndërkaq ku erdha në mëngjes, ku ju për lëviznit këtu, për të shkuar me varkë të bilançeri, unë pasë edhe një tjetër qytetar, me një, po e them, kosht të vogël? Po, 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 ka. Këtë do të thotë që ka dhe peshkatar të tjerë? Po, ka peshkatar të tjerë. Ai zotërije që ishë shpara është nga Librazhdi, punë është veteriner në Rrgozhin, po ka dhe mator që vine gjujnë me ta hopsët, i thomin e, me kalama, me karema, me grepa, me gjëra. Ka shumë, shumë, ka shumë dëshamirë si gjujnë peshkimin fjalë, vjen nga ana anës, vjen edhe nga Tirana, nga Berati, nga Rrgozhina. Interesant. Po, vjen shumë këtu. E kanë qejf peshkimin. Po, po, po. Shuhet lumi shkumbin, shuhet për peshk edhe vjen shumë, ka shumë amator. Ju kërkojnë dim ndonjëherë në ka raste? Po, po, na kërkojnë, edhe kemi ne mua, ka pas shi që vjen rrin aty ose në gjë tjetër. Po, e ndihmojmë njëri tjetrin. Ne ka që vetë kemi 10 vjet këtu që punojmë si peshkatar. 10 vjet. Je një peshkatar profesionist. Po, po, profesionist do të thonë për 10 ditë shumë. Po morëm një punë, tu thosh. Po. Profesionist. Atëherë, kujtim, çdo profesion, çdo zanat ka sekretet e veta. Po. A ka sekreti puna juaj peshkatarit me bilançer? Ju nuk keni anije, ja, ju nuk keni varka, ja, ja, por keni bilançerin këtu, edhe po, një varkë të vogël. Po. Çfarë sekretesh mban puna juaj? Si peshkim? Si peshkim? Vetëm po, peshku nuk ka sekret. Peshku lëvizet idet kokroqifit edhe ai lëviz. Momenti që jemi duke bëmë obetën, aty ka rrezik dosh duke ikë tufa, duke një tal për herë. Ikën lëviz për herë. Edhe s'ka sekret.
Si që... Jo, kjo është vërtet një sekret, ha? Po, është vërtet sekret. Po, po, mi bëj. Që të mësoj se si lëviz peshku në lumë, po, po. Se si vjen nga deti, nga pra. Nga deti, ja. 200 metra larg është deti. 200 metra larg. Direkt aty lëviz, ai lëviz. Edhe kjo është, po ne thoni qellosh ose rris. E ngrem lëviz tufë, bi tufë kompletot 20 kg, 30 kg për herë, po lëviz tufë që futet direkt nga deti. Kjo është një nga sekretet. Kjo është sekret. Sekretet tjera pasaj që kanë lidhe me bilancierin, me përpunimin, e tjera tjera me radhë? Ja, sekretet tjera s'ka, bo, që sekretet tjera s'ka një sekret peshku, se peshku, thosh vetëm lëvizin, bon, nuk ka një sekret që o do të rrisës, ose do të bësh një sekret që të kapësh, të hesë një ushqim. Kjo nuk është licen, që mund të gjush me ushqim, me misër ose me gruar ose me tjera. Kjo lëvizit gjithçka brenda lumit Shkumbin. Po, brenda lumit Shkumbin. Ky lëviz pas shefit, nuk se ka nevojë çfarë ushqimi, kjo zon, as gjë çfarë ushqim. Ky vetëm kështu. Lëviz kështu. Pastaj ka të janë ata amatorët e peshkatarë që vinë me ta hopsa të vogla dhe me karrem, gjujnë me karrem, thonë ne me karrem, gjujnë me karrem në fjalë. Ose me kallamp. Me për me kallamp, gjujnë me karrem. Ushqimin më preferuar në peshku këtu të lumit e ka karremat. Karrem me tokë. E qartë. Po, karrem. Atëherë un këtu mësova dy sekrete për akujtim. Mësova që tufa e peshkut kur vjen nga deti, po. Nuk duket ndoshta me sy, ja. Po kjo është një sekret. Po. Që juve e kapni ndoshta edhe me intuit. Po, po, e para po. Dhe e dyta, që këtu peshqit nuk kanë nevojë për ushqime të tjera. Jo, jo, jo. Nuk kanë nevojë për misër, nuk kanë nevojë për çfarë jo, hidhet peshku për të ushqyer deti. Jo, fare, se kjo është peshq deti. Ky është peshq lumi. Peshq lumi, po këtu jemi lumi, po është peshq deti, fjalë se kemi këtu. Është lumi. Pra nëse ushqehet deti për peshkun, këtu nuk ka ushqim. Ja. Edhe ky është një sekret tjetër. Po. Atëherë ne mund të presim edhe po, presim edhe mikun tuaj. Po, të shokun tonë, ja po vjen tani ai. Shohim se sa të ketë kapa dhe atë okay. Atë rrjetën e vet. Okej. Okay. Shumë mirë. Po, presim edhe mikun tonë. Zoti Gjergjim, ky është Hamiti, miku im, por në veterinarin aty. Edhe kjo si punë ime ka qef peshku. Kjo është pas, kjo është një fjalë vjen për qef, një fjalë gjuhë. E qartë, nëse ju keni një bilancier të madh, po. 20 me 20. Kurse shoh që miku juaj Hamidi e ka të vogël të bilancierin. Kjo bilancieri Hamidi. E takojmë. Përshëndetje. Përshëndetje. Si jeni? Si kaloni? Mirë, juve? Mirë. Atëherë sot është ditë e butë vjeshtë. Ju keni zgjedhur të jeni këtu, buz lumit Shkumbin, po. Me po them bilancierin tuaj të vogël. Të peshkimit. Përsa duket e keni pasion të kjo? Sigurisht. Tani miku im kujtimi është profesionist. Pandaj ka rrjetën e madhe, sa unë jam amator. Vjen se jam amator, kam rrjet vogël edhe thjesht për sport dhe për arktin, se më thonë bza diçka edhe për vetë ekip pas. Sigurisht po, është kënaqësi. Ka për sigurisht. Sigurisht që është kënaqësi se peshkimi apo çdo lloj sporti në radhë para është pasion. Sipas çdo dia. Kërkojnë sakrificë edhe pasioni juaj, sepse vini nga rrugëzina. Sigurisht, po unë jam i zënë me punë, por në momente, se thuash që kam disa momente qetësie në punë, që nuk kam punë, atëherë dal për atë për gjuti, për pasionin tuaj. Për pasionin tim, sigurisht. Ju pëlqen ky vend? Ju pëlqen Shkumbini? Është shumë shumë bukur, Shkumbini është bukur. Uji është gjë mrekullimi fjalë, dhe këtu është një ambient tepër i bukur, tepër relaksues. Pra, dhe me thënë, këtu edhe relaksosh, po edhe i gjuën për pasionin që kam unë, që ti në peshkë. Njo, shumë artistë edhe shkrimtar, piktor, aktor teatri që e kanë pasion, gjuhë ti. Sigurisht. Mësë duket intelektualet e kanë jo thjesht një hobi, por edhe si një antistres kanë përshqipin peshkimin. Po, po, është vërtet edhe me mua është kur kam kërkesa pune të vazhdushme, dhe më ditë të nga kura, dal momentet saktuara për dëgjuar dhe në këtë moment në fjalë unë kam braktim, e kam qetësim për trupin, për mendjen. Pse se kur vini këtu, përshëndetemi edhe me kujtimin. Po sigurisht, kujtimin e kam mikun tim, përshëndetemi, rrim, bëjmë. Dhe besoj pyetjet sa ke zënë, sa nuk ke zënë. Këto janë zakonshme këto pyetje. Këto janë zakonshme për gjyqtarët. Okej. Okay. Mirë, atëherë nuk duhet t'ju pengoj se keni një udhtim për bërë tani drejt rrugëzinës. Ju përshëndes atë. Faleminderit, miropafshim. Ju jeni gjithë mirë, sukses në punën tuaj. Faleminderit shumë. Gjithë mirë. Përshëndetje. Për të mesditës në Lumi Shkumbin, dita merr fytyrën në njerëzit. Një ditë vjeshtë mbreslënëse ku portreti i peshkatarëve sjell mesazhe të mëdha pune për të gjithë ata që duan vendlindjen dhe vendbanimin e tyre.